Roza, në një moment provokues, ngacmon Meritonin duke i thënë atij se ka nevojë që të flejë në krevatin e tij. Kjo situatë sjell një tension shtesë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 3, duke shkaktuar reagime të ndryshme nga banorët. Meritoi, që është i dashuruar me Inisën, përballet me një moment të pakëndshëm dhe nuk di si të reagojë ndaj ngacmimeve të Rozës. Ai ndjen një tension të brendshëm dhe vendos të mos i kthejë përgjigje provokimeve të Rozës. Kjo sjellje e tij tregon një maturi emocionale dhe një dëshirë për të shmangur situata të tilla konfliktuale që mund të pengojnë marrëdhënien e tij me Inisën. Ndërkohë, Roza vazhdon të përpiqet të krijojë tensione në shtëpi duke ngacmuar banorët. Ky lloj sjellje nxit spekulime dhe shqetësime midis të tjerave, duke e bërë atmosferën edhe më komplekse dhe intriguese. Teleshikuesit, duke ndjekur ngjarjet, do të mbeten të kuriozuar për zhvillimin e mëtejshëm të kësaj historie të pasigurt në shtëpinë e Big Brother.